Ka pritur 4 vite për cilë librin e saj ku pasqyron gjëndje në 4 stin. Shkrimtarja Sabina Darova vjen në Shkodër për herë të dytë për të promovuar librin e saj. Emocioni është I veçantë sepse sjell ndërmendje dhe tregimet e edhe të njerëzve të mi, të cilët kanë jetuar në dudasin e vjetër të Shkodrës dhe portat shkodrane janë të fiksuara në memorien time. Ndodhem këtu për të sjell një libër të ri, një vëllim poetik, por që është ndryshe nga poezia që njohim neve, nga poezia të themi klasike, nga ajo që jemi formuar që në bankat e shkollës, ose po të themi poezia moderne e stilit të lirë me të cilët jemi të njohur. Ajku është një poezi e veçantë, që sintetizon një pasuri mendimi, ndjenje, meditimi. Librin mban titullin e Pambaruar Menga e Dimrit dhe përmbledh poezi që vinë në dimensione të ndryshme, marrë spunto nga ngjarjet e vërteta dhe ato impresionuese, duke lënë në dorë lexuesve një material cilësor mbi ndjesinë e kohës në 4 stin, por mbi të gjitha me një mënyrë të shkruar të veçantë e importuar nga Japonia. Emocionet e Sabines, ndjesinë e saj në Shkodër dhe përmbajtjen me lexuesit mund ta ndiqni edhe në emisionin Aromë Shkodre.